Jeni gati njerëz të shikoni një përballje nga ato titaniket, nga ato gladiatoresket. Zonë zotrin, mirë prisni Kejvinën. Hello. Përshëndetje, Rashelin. E fundu njohëm. Më në fundu njohët. Edhe pse u kapët për flokësh aty mbrapa skenës. Ja pas kam putë duke ato. I ka putër. Qa me ndonë për Rashelin? Rashelin... Tha gjërat mirë për ty, ja? Ok, s'ka problem, unë kam ndimin tim. Po, thëmë thënë. Qfarë? Ja, ti din që nuk jam tip kështu negativ. Ja, i shumë pozitiv. Rashelin është shumë gocë e bukur. Po. Dhe ju uroj gjitha të mira. Ora tu uroj dhon ty. Rosh, dhon ty. Ora edhe edhe unë ju uroj. Urojemi gjithë. Të kam uru. Uroj dyve. Të uroj nëse. Edhe kaq. Edhe kaq absolutisht. Hajdeni mor të uruar. Ha. Ma çik pyetën tash. Se vetë kërkove. Bëj çik. Mos e bëj kështu, ha? Si ta bëj? Myte. Ta mbys. Mos e maj me hatër. Ta mbys. Më mbyt. Rashel. Zhyte. Dëgjoj pak këtu ti. Ke thënë një është kur më akuzua mua që kisha dalur pa mbathje. Ti ke thënë që kur ishe këtu, vishe mbathje dhe por bile zë geta sipër. Por pyetja ime është, a të mbushet ti vishe sipër apo poshtë mbathje? E te prova? Bravo. E te prova? Bravo. Ermal. Urdhro tash, Rashel, mbi keq përgjigjur. 2 minuta. Çfarë çfarë bën? Ku po shkon? Ku po shkon? Ua! Ua, çiçan. Ua! Rasho. Ua. Ha. Se. Çfarë? Se, më kanë thënë që jam edhe çike shkurtër. Ha? Ha? Si duka? Duke shumë mirë, duke shumë mirë. Super. Super, super. Super. Ej. Në jërë se kuptoj se... Êshtë e vërtet? Apo jo? Shëndonë në të emisionët e mija. Një soj jemi tani. Po, ta shqipë jo, ta shqipë po të dëgjonë. E, api që ka po të shojë lorë i të në kamerë. Shqipë shumë. Prit, ma prit. Girls. Se i kam frik lartësit unë, tani... Të përgjigjem unë? Apo të përgjigjem që këtu? Përgjigju që aty. Jo, përgjigju që aty, dhe më të përgjigjem këshu apo këshu? Mbushin e ke posh, apo si për getave? Bregve. Basjeve. Bregve. Shiko, se unë e kam pa dhe atë videon e Kejvines, me fustanin e kuq, që ka shkuar 7 milion klikime. Aty pra, ma, aty. Edhe gjithë njërësit e kanë hapë, mo, i kanë vënë lupën me pa kisha s'kish brek. Apo jo? Po. Po, edhe unë ashtu kam thënë, ashtu jam shprehur, që vishja mbathjet, pastaj getat sipër, dhe çdo emision do t'i që sa ulesha unë më griseshin. Hëmi. Sa ulesha më griseshin getat më, nuk e di pse. Nuk e di pse fare. Po mbushet, mbushet. Më griseshin nga mbushet. Ora, Shel, po të bëri pyetje shumë të shkurtër. Ulesha unë, edhe më griseshin ato. Nga mbushet. Wow. Nuk ti prek pra me që është kështu, mundë? Se lidhe gonxhe, me të planin. Mund të të prek pak? Ta prek pak? Do më prekër si për mbushje dhe apo poshtë. Një sekundë tashi. Bëj qik, që do prekër shë o gocë, që është ki mua betë? O gocë, a kja apo s'ke mbushje? Si thuti? Po unë duke di se nuk të... Po ja ta thot ke i vina që po e shef me sytë lirë tashi, ha? Le, ta përvoj unë. Sot i kam, po i kërë bukë. Mos në fukë. Po i kërë në lejë, jo, unë nëtë. Dini. Do të përvoj unë. A kam bushje. Merë këta. Ikte ajë. Se ju? Gjithë mund kjo është për këto punët. Të rikë shu? Okej. Oh, ja, i ka real. Real, okej. Mjafton. Por! Falem dhe shumë, Kevina. Falem dhe shumë, të ndimë dhe Rashelin. Ha, dhe Rasho. Falendej shumë Kevina, që ekziston, dhe shqivim pasaj. Ciao. Ciao. Patë. Okej.